Mëngjesi I së hënës ka regjistruar një ngjarje të pazakontë në Lezhë. Një grua është hidhur nga ura e Vjeter duke rënë kështu në lumin Drin. Fatmirësisht në atë zonë kanë qenë kalimtarë të rastit, ata që I kanë dhënë edhe ndihmën e parë, por më njëherë në vëngjarje kanë shkuar edhe patrullat e policisë dhe zjarfikëset, duke bërë të mundur nxjerrjen në kohën nga lumi. Sipas policisë, Suela Kipti, 47 vjeçë, është nxjerrë nga lumi dhe është transportuar më njëherë në spital, ku dhe ndodhet jashtë rrezikut për jetën.